Patjetër, patjetër. Por në numër dhe ke çështje legëve dhe opozita Partia Demokratike një vit 1991 nuk kishte asnjë kokor legu as për paguar kafet, as për të bërë flyer, as për të bërë banner, por 1 miliard lek, 1 miliard lek që janë të shqiptarëve, i shkojnë një forcë tjetër politike e cila nuk ka as elektoratin, as nuk kjo është do të fitore, pra këtu nuk është çështja ka apo s'ka Partia Demokratike, po shkojnë paratë e taksa paguesve me urdhër. Patjetër, po këtu jemi në vijimin e abuzimit me atë që mund e bëj këtë gjën. Pra të njëjtat njerëz, se këtu nuk është çështje kemi milion lek, i milion euro, i milion euro është problemi i vogël. Këtu i një të njëjtat institucione, KQZ-ja, të njëjtat institucione, gjykata kanë legjitimuar, si më thonë, të palegjitimueshme në kundërshtim të vullnetit të vetë demokratëve ose një populli që shkon mbrapa partisë në fjalë për të legalizuar një gjë që nuk ekziston dhe që as nuk merr pjesë në zgjedhje, sepse nuk po dua të futem, po themi mënyrë se si shpërndahen paratë në dinin tim në KQZ, megjithëse solla si është i shpërndarë edhe në bazë të rezultateve më të fundit që ti ke marr. Çfarë rezultate ke marrë ti? Atëherë nëse se më thon Partia Demokratike paska marr 1 milion euro, i bie që Arlin Çori duhet marrë 2 milion euro. Ajo është pjesë nuk është për të marrë premje. Është pjesë interpretative, po është sepse ka para dhe me qenë se është protestë dhe janë njerëzit në protestë dhe flitet. Ja se si shkojnë dhe paratë e tyre në urdhër, se këtu nuk është. Ja deri ku arrin cinizmi. Se ti thua 1 milion euro, se na kemi pasur 460 milion euro shin e inceneratorëve, 2 miliard shin e portit Durrësit dhe na duket një Shqiptarë dhe këtu, edhe në këtë pjesë, për 1 milion euro të paraxhep, po në fakt kjo është treguesi, se më një abuzimit dhe i makuturisë. Dhe edhe për këtë sigurisht që duhet protestohet. Por protesta sotme është realisht një momentum shumë i rëndësishëm, e cila sigurisht do kalojë në filtrat e propagandës për numër, për shifra, për pjesëmarrje etj etj. Por unë kam thënë më shumë se një herë që këtu për mua protestat duhet vlerësuar qoftë një njeriu, qoftë 10, qoftë 100, qoftë 1000, po qoftë edhe 100.000 njerëzve. Pra kur ajo është e drejtë, kur ajo ka thelb, kur ajo realisht mëton të korrigjojë atë çfarë po shkon keq e mos më keq në këtë vend, sigurisht që duhet vlerësuar, duhet inkurajuar dhe duhet mbështetur nga ata që duan realisht që ky vend të jetë demokraci. Asi njërës prastia, asi tjetërës, por demokraci ku qytetarët vendosin me vullnetin e tyre dhe zgjedhin, si më thënë, zgjedhin alternativën më të mirë dhe jo zgjedhin të imponuar edhe atë që në fakt është alternativa që ata po i shpopullojnë. Se më vjen informacioni fundit, radha, ndoshta nuk është radha, po folësit janë këta, do të jetë himni, fjallën të ambajlusha në boqë në kretari Partisë Demokratike, Medi Malkja, Flamur Noka, Afroviti Dimojani, Gazmend Bardhi, Albana Vokshi, Ervin Saliani, Arisa Gjigjo, nga Partia e Liris, Besar Gjaferi, Albana Gjika, nga Partia Republikane, Julje Mjeri, dhe Sali Berisha, që besoj do këtë gjetur më njërë, me Skype ose me Romiri, në fakt, për ta marrë këtu, i kujtoj dhe njëherë publikut, janë pamjet direkte në disa pikat të ndryshme të bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe pranë selisë Partisë Demokratike, ku presim të nisen edhe përfaqësuesit e saj për të nisur zyrtarisht protesta. Romiri, në fakt, tek çështja e demokracisë, shpeshherë është frenuar protesta në këtë vend dhe me idenë që kryeministri për këtë regjim që ka e ka marrë bekimin, sepse ata duan stabilitetin e tjerë e tjerë. Nga kjo pikpamje, në fakt, kjo protesta mund të jetë fillimi një doktrinë e tre edhe në perceptimin e vetë qytetarëve, që gjërat nëse ndryshojnë, mund ndryshojnë nga brenda. Fiks kjo, shiko, ka qenë, kjo protesta ka një gjithë mirë, që është lidur dhe me një ditë të shënuar. Pavarësisht se regjimi ishte në gramat e fundit, apo kishte rënë në vitet 90-91 me rrëzimin e busit, ishte një guxim shumë i madh i atyre qytetarëve të Tiranës, studentëve dhe të tjerë që u ngritën dhe rrëzuan busin. Sot çfarë ndodh? Në 12 vitet, 11 vitet e qeverisë së Edi Ramës ka bërë pikërisht këtë gjë. Ka vrarë nervin e reagimit qytetar. Pse i kemi të gjithë këto largime? Largimet janë sepse i është vrarë nervi që e shohin që edhe po të reagohet, nuk zgjidhet gjë. Kjo është një politik dekurajuese që është ndjekur nga ana e majorancës. Por ndërkohë që duhet të jetë e kundërta, dhe kjo nuk është e vërtetë. E kundërta është që çdo reagim qytetar e vë në pozita këtë qeveri dhe çdo qeveri në botë, çdo reagim qytetar i mirë. Dhe sot kjo protestë, më shumë se sa proteste e opozitës, duhet të jetë ajo pika e kthesës e reagimit qytetar, e ngjalljes së shpresës tek qytetarët që
duhet të reagohet, duhet të reagojnë se vetëm në këtë forum mund të kërkojnë të drejtat e tyre për sa i përket vjedhjes, korrupsionit, degradimit të shëndetësisë, të arsimit e të gjitha tjera ato që kemi folur çdo ditë nëpër studio. Dhe është pikërisht kjo sa i përket reagimit qytetar. Dhe kjo duhet të jetë protesta e qytetarëve dhe jo protesta e opozitës në radhë të parë. Se çdo qytetar duhet ta shohë në ndërgjegjen e vet që për çdo padrejtësi që ka, se të gjithë ne e kemi nga një hall në shtëpitë tona. Dikush siç është halli përbashkët, siç është ky halli përbashkët i milionave që vjedhin çdo ditë nga ana e qeverisë. Dhe kjo është për pjesën e llogaridhënies përballë qytetarëve. Dhe përveç se ditën e votimit në zgjedhje me votën e tyre që ndëshkojnë qytetarët, është dhe reagimi i periodik me anë të protestave apo çdo reagimi qytetar. Dhe për opozitën është po ashtu e rëndësishme sepse vjen pas një faze përçare që po prap me indikacione nga ky kryeministër dhe nga kjo mashorancë dhe sot kemi një hap shumë pozitiv të bashkimit që kjo opozitë sot duhet tregojë që frymëzon këtë reagim qytetar, që ti paraqitet qytetarëve si një alternativë qeverisëse, si një opozitë që sot nuk është më e kapur dhe mund t'i kërkojë llogari dhe t'i vendosi para përgjegjësisë qeverisë, pra duhet par nga këto këndvështrime. Dhe sa i përket pjesës pyetjes që më bët, pjesa shumë është luajtur me faktorin ndërkombëtar. Absolutisht. Nuk duhet të presim që zgjidhja në këtë vend do na vi nga jashtë. Nuk do të presim që dikush po shqetësohet për të drejtat tona. Për drejtat tona shqetësohemi vetëm ne. Dhe për drejtat tona mund t'i kërkojmë vetëm ne. Absolutisht jo. Nuk mund të justifikosh pushtetin. Mund të ndodhi që dhe kancelarinë ndër më të mëdhajat në botë mund të kenë interesa geostrategjike me Shqipërinë dhe me qeverisjen aktuale dhe për hir të stabilitetit dhe për po pra, jam bërë dhe për hir të stabilitetit sakrifikohet demokracia dhe benefitet për qytetarët e këtij vendi, sepse sot kemi shenjën tjetër. Ndërkohë që opozita është në shesh, kemi një reagim qytetar, ku është kryeministri? Kryeministri është në Turqi. Turqia mund të jetë një vend shumë i mirë, shumë i zhvilluar, por sot kemi një Turqi e cila dhe një lider të Turqisë i cili kritikohet nga perëndimi për sjelljen e tij në raport me shkeljen e drejtave të njeriut, dhe sot kemi një kryeministër shqiptar që teksa i protestohet në qendër të Tiranës para zyrës së tij, është shenja që ja kush është aleati i tij dhe sillja e tij. Megjithëse i kanë pretenduar nga kryeministria që takimi ishte planifikuar muaj më parë përpara se të deklarojë edhe. Dakor, se dhe agjenda nuk është ditore, po si e qëllimshme, si sporadike, ky është një shenjë që kjo është orientimi, është orientimi që i është dhënë vendit tonë. Pjesë e delegacionit të Turqisë bashkë me kryeministrin e zëvendës, kryeministrin dhe ministrin e infrastrukturës Belinda Balluku, ministrat Hasani, Peleshi, Denaj, Koçiu, Ogerta Manastelliu, Kumbaro. Pra, ka marrë një pjesë shumë të mirë kabinetit qeveritar, pjesë e këtij kabineti që ka trokitur dhënë dyert e spakut për dhe një nga marrveshjet, e për më tepër, një nga marrveshjet që do nënshkruhet është marrveshja për informimin. Dhe në ka sot vend me cenimin e të drejtës së informimit dhe të censurës, që ka rekord botëror, është Turqia. Dhe ne sot me këtë vend nënshkruajmë një marrveshje. Ajo mund të jetë në kuadër të shkëmbimit. Po, mund të jetë në kuadër të shkëmbimit. Por nuk besoj në gjykimin tim edhe si gazetar, nuk është ndonjë marrveshje që mund t'i vlejë as vendit, as radio televizionit publik shqiptar, as për shembull, as për to, se në këto marrveshje normal përveç se shkëmbimit informacioneve, janë dhe ato trajnimet e famshme dhe shkëmbimit eksperiencave. Çfarë eksperiencë do shkëmbejmë për drejtën e informimit me Turqinë?